Italia tash më gjendet një tjetër në ngërç politik, pasi përveç qeverizë dhe zjedhja e presidentit nuk pokrion marveshje me spallive. Ishkru e ministri Romano Prodi, figura karizmatike e politikanve italian, nuk arriti të grumbullon të asë në votimin e 4 votat e mjaftuashme për të zjedhur si president i vendit. A i mori 395 vota gjithsej nga 504 që ishte limiti për të shpallur si kreu i shtetit. Prodi nuk arriti të mërta asë votat e atyre që e propozuan. Votat e qendrës e majt janë 498 duke ngritur dyshimet të forta se ky koalicion është i përçar. Me njëherë pas dështimit të votimit të katërt lideri i partiz demokratike italiane, si dhe koalicioni të qendrës së majtë Pier Luigi Bersani, ka vendosur të jabë dorheqen. Me snesh një në katër ka të ka tendenca për të shkatruar pëdën. Kjo është e tepërt, nuk e pranoj, u shprej hidhur lideri i së majtës, do të dorzoj dorheqen ti me pas zjedhjes së presidentit e republikës, përfundoj deklaratën Bersani. Blokimi politik ka kryuar shqetësim të mathë rreth stabilitetit e ekonomisë të Italisë, e cila renditet e treta në botë. Presidenti italian Giorgio Napolitano do t'i abdërheqe më 15 maj pas mbarimit 7 vjeqar të mandatit. Nëse deri atëherë nuk arrije të zgjidhet një president, atëherë kjo do t'i jetë rasti i par në demokracinë e vendit që do të mbetet pa kreun e shtetit dhe një kohësisht pa qeveri.